kuadër të përkujtimit të 30 vjetorit të rihapjes së xhamisë së Plumit dhe njëkohësisht të rilejimit të besimit në vendin tonë, Myftinia Shkodër në bashkëpunim me Fondacionin Mirënjohja ka kënaqësinë të përurojë sot kompleksin e xhamisë dhe xhaminë e re të lagjes Kiras. Në këtë lagje është ndërtuar në fakt edhe xhamia parë pas rilejimit të besimit në vendin tonë në vitin 1994. Dhe ne edhe për sot me të vërtetë është një ditë madhështore, sepse ku ndërtohet një xhami, e ku ndërtohet një qendër, një kompleks i madh, i cili do të shërbejë komunitetit, do të shërbejë veçanërisht brezit të ri, cilë janë ardhmja e vendit, janë ardhmja e besimit, kjo na gëzon të gjithëve pa mas. Xhamit janë me të vërtetë ato që përhapin dashurinë mes njerëzve, vëllazërinë dhe harmoninë. Kanë qenë gjithmonë të tilla, sepse që në fillimet e para të Islamit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mësoi pasuesit e tij, shokët e tij, se njeriu është vëllai i njeriut. E duhet jetojmë të tillë, sepse Zoti është një dhe ne ai na ka urdhëruar që të jetojmë në këtë botë si vëllezër, duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, duke u sjellë mirë me njëri tjetrin, e duke përkrahur njëri tjetrin, e duke toleruar njëri tjetrin, e duke falë njëri tjetrin, sepse kështu është jeta njerëzore, kështu na ka kriju Zoti i madhruar. Është me të vërtetë një kënaqësi e veçantë, një privilegj i veçantë që unë sot në emër të komunitetit musliman të Shqipërisë, kryetarit të kësaj, të jem midis jush në inaugurimin e kësaj vatre dije, ku do të mësohet të flitet për krijuesin e gjithësisë, për besimin ndaj tij dhe të adhurohet ai në mbar qytetin e Shkodrës. Siç dihet normalisht Zoti i mundson njerëzve vazhdimisht dhe jep mundësi që të bëjnë vepra të mira dhe shpërblimin për vepra të mira Zoti e ka premtuar vetë në Kur'an që nuk do të shkojë asnjë punë sado e vogël të jetë ajo, nuk do të shkojë pa një shpërblim nga ana e Zotit. Dhe ai thon Kur'anin famlar që sado e vogël të jetë vepra, ajo padyshim që do të shpërblehet. Dhe ku ka vepër më të mirë, ku ka vepër më të bukur që kënaq Zotin radh par, por dhe besimtarët dhe nevojat e besimtarëve, sesa të kontribosh në ndërtimin e një xhamie ku do të mësohet krijuesi i gjithësisë dhe ku do të adhurohet ai. Unë njihem shumë e nderuar sot që marr pjesë në përurimin e një kompleksi dhe të xhamisë së Kirasit. Pa ta fatin t'jem e pranishme këtu, në atë ditë ku ne vendosëm gurin e parë, bashkë me hoxhën tonë, Myftiun e Shkodrës, Imam Muhammed Sytarin dhe të tjerë, që janë edhe sot pranishëm këtu. Xhamia e re e Kirasit hap sot dyrt për besimtarët në 30 vjetorin e rikthimit të lirisë së besimit të fesë në Shqipëri. E ku ka më mirë se sot, në fakt, dhe Zoti e bani mirë që me të vërtet në një kohë të pranushme të duhun, të një pune të realizume me shumë mund, të mund të kemi sot, duke shënu një datë rëndësishme dhe në kujtesën e fesë islame në Shkodër. Në ndërim të përkujtimit të 16 nënorit të vitit 1990, komuniteti musliman shqiptar dhe Myftinia e Shkodrës kanë organizu disa aktivitete, e sot është mbyllim një ngjarje rëndësishme, inaugurimin e xhamisë. Shumë nga ne këtu e kina pas të frest atë ngjarje, kemi qenë, unë kam kenë ma re, shumë e re në fakt, por kam pas në sajtë të prindve të mi mundësin me kenë pjesë aty në ngjarjeve. 16 nënorin e 30 viteve më parë në Shkodër, ka pas një si një ditë e zakonshme, nënori, por në fakt, ajo metet një në ngjarjet ma të rëndësishme të Shkodrës, po mi gjitha ngjarjet ma të rëndësishme të Shqipnis, të fes, islame, të besimtarve musliman në Shqipëri. Qindra shkodran, besimeve të ndryshme, bashkum, nga besimi që u hiqte një zot të vetëm, u të bun në xhaminë e Plumit, nga të paktat, duke kalu një ndër të paktat diktatura të shumë të rënda, komuniste, 45 vjeçare. Unë atë ditë e kujtoj kur shkodran dyndeshin nga të gjitha anët dhe ata nuk kishin frikë. Të gjithë bashk në gjuhën e zanin, hytben e gjumas, fjalët e Zotit gjithë pushtetshëm, për herë të parë mas 23 viteve mbyllje totale nga regjimi ateist i vetëm në botë. E sot, mas 30 viteve, kur jemi të lirë të besojmë, të shpalosim fenë tonë me krenarit natyrshme,
menja në shkon të kogjallarët e paharrushem, shkodran e shqiptar, dhe kë sakrificat e tynet pa numërta, të pa shoqe, në emën të besimit pa kundër në Zot, e mi të gjitha me dëshirën e vullnetin e mall me shërby për njerëzit e për fenë. Janë qindra hoxhallarë e sheh lirë që u persekutun, u internun, vujtën, burgosën, u plagosën, u gjumtun, u flijun, u vet flijun, për trujt pastër fenë islame, i përjetëshëm qoftë kujtimi tyne e pavdekshme do të mbetet sakrifica e tyne. Edhe sot, ne të gjithë i kujtojmë e inderojmë e aq më tepër kur kena një përurim kaq të rëndësishëm, sikurse është xhamia e Kirasit. Në mbyllje të kësaj përshëndetje të shkurt nga ana ime, në këtë ditë veçantë, më lejoni t'ju uroj të shërim të shpejtë. Myftiu të Shkodrës, imam Muhammed Sytarit, por jo vetëm edhe familjarëve të tij, e rikthim sa më të shpejt mes nesh. Të njëjtin urim kam për çdo shqiptar që në këtë ditë vështirë apo përballet me pandeminë. Në fund, të gjithë ju, të gjithë ne, shkodran e përtej Shkodrës, ju uroj me zemër e gëzofshim xhaminë, e gëzofshim të kompleks, e unë besoj që do të shërbej jo vetëm si një vend ku lutet Zoti, por si një vend bashkimi, ku njerëz dhe mirë bëhen bashkë për në mendimu njëni tjetërin e me i shërby familjeve e njëni tjetët, e shëshnis tonë. Faleminderit të gjitha tyne që kanë ndihmu. Donatorëve nga Kuvajti, Fondacionit Mirënjohja. Menoj që kjo është një punë e vyer ndër ato shumë punë që ata bëjnë në Shkodër. Në ndihmë të njerëzve në nevojë, nuk do pushoj asnjëherë se falënderimi e baj gjithmonë, por sot edhe më shumë ata vazhdojnë me ndihmën Shkodrën dhe Shqipërinë. Në atë që nuk është vetëm për xhamit edhe vendet e kultit, por në ndihmë të njerëzve, ndihmë që shkon tek familje direkt, e sidomos për ata që kanë më shumë nevojë, për jetimet, familjet e përvojtura kudo ku janë, pavarësisht besimit. Faleminderit me gjithë zemrën.